Të dashur miqë, mos haroni të bëni subscribe në kanalin tonë. Faleminderit! Bashkimi është një nga meshkujt më të komentuar të këtij sezoni të përputhen. Konkurrenti është afër deklarimit me Alvisën, e cila u kthye pas disa javësh mungese në program, duke thënë se djaloshi nga Mitrovica është arsyeja e rikthimit. Ky i fundit ka shprehur pëlqim të madh për të brenda programit, madje ka refuzuar edhe vajzat e tjera për takime, por duket se jashtë gjërat janë ndryshe. Ja një video e cila po qarkullon me shpejtësi orët e fundit në rrjetet sociale, ku duket Bashkimi, cili është duke u puthur me një vajzë tjetër, që duket qartë që nuk është Alvisa.